Fillojmë edhe tani bisedat tona të përditshme. Urdhrani, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Bëj një përshkrim për ju gazetarët. Po. Ju që na ndjeni në çdo mëngjes, pavarësisht si flasim, no, jeni shumë dhurum, ju falenderoj shumë. Po, çfarë do të themi tjetër? Çfarë desha të them unë? Me që ministri politika jonë, se po flas, dhe bëhet negociatat me Greqinë. Po? Për kufit, bënë lafin, kufit detare, kufit toksore. Po, për zonën detare, po. Po, une dhe kisha një mendim. Arsia. Po sfidojnë në konferencë në ambasadorve të 1913-ës dhe i përbëjnë kufin 3 këtaj, kanë dalë në Shqipëra sajës, kanë si ja i bunë. Përfundojë e marveshja me detin, edhe të vazhdojnë marveshjin me tokën. Dhe të thuj shti shfar mendimi, si mas logikë... Shpa keni parasysh në një marveshje për tokën? Ashtu, jo, shprit. Arsia pse? Jo, parëse shkëm të arsia, shfa keni parasysh me një marveshje me tokën? Ashtu, sepse Shqipëria ka qenë 4 vilajete. Nga këto, ngeli vetëm vilajeti i Shkodrës 1913-ën e mrapa. Ta shti, mundësisht, bëjnë marveshjen e me tokën e të paktën vilajeti i Janinës të këthet, i aneksohet Shqipërisë, mundësisht. Si mas logikës të e me përflasë. Po sigurisht, se cili këtu thot mendimet e veta dhe unë ju falenderoj që cili këtu mendimet që keni. Urdhroni, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes i bashkim. Urdhroni. Në këtë kuadrat të këti, që për paraposhtit, duat të kam një sugjerim për vete. Dëgjuam në këto mediat të se u hap një faqe re në Balkan, me sugjerimin që për bënë në Greqia, që Makedonisë si vë emrin tani. Makedonia e Veri. Edhe do të sugjerojt dhe me detin. Mirë, po këta krekrit, që mërë do t'i bënë Shqipërizës të Shqipërisë që është në Makedoni, qare mërë do t'i vënë, mirë asaj avunë emrin, do më thëmë, atë Shqipërisën që u bënë a fatkesie e madhet në Londër, që Evropë në bregjëmë Shqipërisë asaj një pëllëmë, do t'i vënë o emrë asaj, kuj do t'ja lënë, Greqëse, ajo tani mendonë që e mori Makedoninë, po merë dhe detin në detë, që është 300 miliardë që kemi thënë, mos të përdore fjala detë, po të përdore 300 miliardë që do e marin apo jo Grekrit. Dhe duat të them dhe në qikë për lezet këti ministrit Bushati se dhe shumë i busqeshur. A i qodhi bomën Hiroshimë, unë di që vrau vetën. Shikoni se është vërtetësisht një Hiroshimë 300 miliardë dolarë. Dhe shqiptarët ta kuptojnë, po dhe këta që u quen të përjetëshmë se do jenë ministra, këtë ministra që njerës që po bëjnë këto masakra nga më të më dhatë. Se është një dishka që nuk duhet kaloj me 300 miliard që me një po, jo dhe një dëgjim që po la unë, po duhet prasin gjithë shqiptarët për të gjithë e mund, se është e vërtet, me 300 miliard i themi Evropën se ja pek neve, jo dhe minet e Evropa, këna i si dhe miru papshin. Po, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera në mëngjezin e dhëtë sot, me urdrami mëngjez. Urdrami e ludëm. Mëngjez pra, urdrami, flisni e ludëm. Mirëmëngjesi. E tha mirëmëngjes, urdhroni. Mos dëgjoni vetëm televizor se do ngatrojeni. Urdhro? Recep Rukin nga Kavaja. Urdhroni, flisni. Flisni. Recep Rukin nga Kavaja. Po flisni pra zotri. Po, unë doj se Shqiptarë ka pas probleme kësysh në kohën e në hoqës e dhe në 28 vitet e demokracisë. Dhe, nëse Shqiptarë dhe të vazhdojnë akoma të duhet të kasin bite e ndërhosës, se ato përra u hezi për 22 vite. Shqiptarë kemë në vujtë akoma. Me vjen tinkë se Shqiptarë përkajnë për tonë e cire nuk i ndana dhe në një firë i hodit e një përsoja. Duhet të kasin dhe se i një përshën që është në komunisën, pra Shqiptarë nëse dhe të vazhdojnë të duhet të kasin për thimë një tjetër, partit politike, dhe të vazhdojnë vuajnë akoma. Nuk kemi asë sindikava, nuk kemi asë shokjava,
të gjithë sindikatët dhe shoqatët në Shqipëri jenë shoqata dhe sindikata partijake. Unë kam vetë, jam vetë kryetar shoqate dhe shoqata ime 20 vjet mësoj në Shqipëri. Nuk më vinë, kanë frikë, duhet vetëm partijë politike, se të të politike i fusin punë. Këtu Shqipëri harrojnë që vazhdojnë të verën dritët që maskjetit. Ujti dhe anketët dhe të mërë kanë qenë të programi juj, i mëngjezit. A shqiptarët vazhdojnë të ankohen, por nuk ngrejnë, nuk ngrejnë për të kokohet të rritë më drejtë dhe tyra pa parti. Nëse shqiptarët të vazhdojnë të ngrejnë në parti politike, asë një herë nuk e më përbohajët. Shqiptarët do të ngrejnë vetëm vetëm për verën dhe tyre, të harrojnë parti politike vetëm për verën dhe tyre, edhe parti dhe vogla. Jënë vetëm për të morë një lokëm, për të kapën një lokëm, për të homërë vezës e tyre. I kemi një gjutë depotetët, njështë më mështë të depotetë maskarinës. Jënë depotetë që kanë hallë dhe kanë pia dhe kanë shëpës të popëm. Po, në falendrej dhe juve që dhe ju silni këtu, atë që me ndoni. Urdrani. Mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes. Pala, të kash nga qarku i Dibrës. Nga qarku i Dibrës, urdrani. Po, pala një ditë është të erdi kriministri. Po. Shqipërisë edhe dori atë inaugurimin rrugës së Arbrit, po. Të rrugës së Arbrit. Mi po nga fra tjetër e fjo prit me protesta nga këto fermerë Dibran. Po? Edhe edhe sa që shia, sa bidona me që unë fëty që mund ditë një protest të për e drejtë. Por është shia se në Peshkopi ka pasu në super provinë të qeshive, ka li të fillen edhe modë, si po edhe ato do kenë shumë, bëse janë zakonisht. Se së ndohë to, kanë, u kanë dhënë kredi këtyre fermerëve, për të blerë, për të mbetë qeshia, për fritur ato bakterë. Edhe pastaj nuk gjetën tregë. Po të vicet, po mi, ku fillon koha e zhjeles të provimeve, ato ngjitin në klasë. Ja, si këto qeshi që të të i fanë popull, bën popull i komposto e recele gjerës, të i hodhën në kanal. Edhe është gjynat. Së mora së i kokë leku. Por se dyta të një tink, shumica e njerëve ishin këto përmenësit e ndërmareve e këtyre institucione shtetore, një kape autobuza erdhe me mercenarë aty, u bërë një tink i vakët ishte. Edhe bësani shprejë shumë ashtuaj aty, dhe i qyti këto përmerë cingije, përmerë i banë me gjithë në gjithë cingije. Edhe me zdihun ato cingijet në vakët, të bashkim, kam pas përduar atë, këndoshin bukur. Ashtu si shprodhon atë edhe këtë ministri jo një famshëm me ato pikturat e vetat. Të rënë gjithë të mbarë, bashkim. Faleminderit që dhe ju sillni këtu mendimin tuaj si qytetar. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Ju lutem flisni. Presim telefonatën tjetër atëherë. Presim dikë që kur i bie telefonit është gati për të folur. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdroni, lutem. Më duken edhe një paradokseve. Po? 27 vjeç njerëzit pas një lloj kontributi i vëmë kryeministrën. Po. Në moshën 35 vjeç i bëjmë ministër të jashtëm. Në moshën 37 vjeç i bëjmë ministër energjetike. Në moshën 44 vjeç e bëjmë kryetar parlamenti. Në moshën 48 vjeç e bëjmë president pas një lloj kontributi. Duke ne është qudia e madhe. Po e ke gjerë se këta njerëz futen histori dhe brezat e ashtim thonë, mërës hapë meshëm pasë që këto një zitamë, mërë të gjithë këj aktivitet. Në mund thonë, po që faktikisht që vlerë është i lenë Shqipërisit e Shqiptarve këta njërët. Pra, e shef sa e poshë është politika, që gjithë këta njërët me fjallin mërë, i rritë politika pas një lojë vere dhe kombi i vuan gjithë këto. E dyta, kam përqeshën e teatrit. Njerëzit duhet ngrihen për një të drejtë tyre. Po vetëm një gjomë, si nuk folën një këto artista për vrasjet që janë bërë në Shqipëri, vrasjet masive, që i ka bërë politika për të majmun, si kishte rasi i Gërdejtit, e e vedit e një janarit. Po mirë, ma është mua bejt e kështu, që i teatri është jetë a jonë, si që tonë artista. Po pse muzina të alkohin, nuk ishte jetë a jonë? Palatë pionerve, nuk ishte jetë a jonë? Nafta në firë nuk ishte jeta jonë. Pra, si nuk furën një e për gjitha njërës, për gjitha vepra, për gjitha që është katru. A më vëton. Pra, unë këtu e kisha që njëzit dhe gjikojnë thellë, jo për interesa personale.
Faleminderit shumë për kohën që më dhatë. Faleminderit edhe ju. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni. Alo, mirëmëngjes, Bashkim. Urdhroni. Alo, mirëmëngjes. Ju dëgjojmë. Mirëmëngjes, flisni. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. E tham tre herë mirëmëngjes, hyni në temë. Dua të bëj një denancim. Po. I bëj thirrje zotit Edi Rama për arsye sepse pensionet që po i fillon dhe po i ngrë, pse duhet i ngrëri kaq pak? Një e dyta, pse nuk duhet i nxjerri, jam futu gjitha ta djem nënash në burg. Si nxjerri të bëj amnisti dhe të filloj ti marri ti gjobisi, si që ka gjithë bota. Më kupton? E qartë. Të bëj amnisti pa tjetër, për arsye dhe të ngrëj pensionet. Ti gjobisi të gjithë, si që ka bota. Qartë, mendimi juaj. Këtë mos përsërisi, mirë, lëmë rrugë dhe kujtë tjetër tani. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë kam marrë për të... Ju dëgjoj shumë dobët, zonë, bani mirë telefonin. Kam marrë për... Unë dëgjoj shumë dobët, nuk di si dëgjoj publiku. Po. Presim di një telefonat tjetër atëre që në teknikisht të mund të bëmi bisedë normale. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Po, urdhroni. Unë marr gjithmonë për problemin e pronave. Po, kemi një gjë të reja, apo do të përsërisim ato që kemi thënë? Jo, kemi të reja. Kemi hapur dosje pranë Ministrisë së Financave për të bërë blerjen e trojeve. Po. Trualit funksional dhe trualit në objekt. Po. Për 210 metër katror, shkot bëj deklarimin të tatimet për të paguar taksën e përdorimit dhe blerjen e trualit. Taksa e përdorimit, se zona 8120, mua më shkon qmimi referencë, pas agjensis këtimit pronave, sa jo më mere si referencë, shkon 315.000 metër katror të vjetra. Dhe taksa e përdorimit për 210 metër katror, mua më shkon 60 milion lek. Nga 2010 dhe dhe më sot. Ndërko, që po t'i referohemi për 210 metër katror, që shkon vën legalizimin pranë na Luizmit, gjdo qytetar, po t'pakën në zonën time, një bje të marri tek një 2 milion e gjysë ose 3 milion lek të paguaj, dhe të 3 milion që paguan dhe bëtë pronarë për 210 metër katror, e paguan dhe me letër me vlerë. Kurse unë, që e kam vlerë ndërtesën në shtetë, mbas ligjeve të privatizimit, në vitet 94, i drejtojmë sot, se sot e ka mundësim për të blerë trualin, i drejtojmë shtetit dhe unë e blej 210 metër katror, e blej 60 milion, e blej, me kontrat blerje në shtet, dhe 60 milion unë duhet i paguaj taks përdorimi, që më shkon 120 milion. Kërkoj, nga Ministria Financës, nga Ministria e Drejtësi, të shikohet kjo ligjë, se është antikushtetus, i cilë ka dalë në 2010 për të taksë përdorimi. Interesohemi pranë drejtorisë shqitjes pronave publike, pranë saj ministrie, edhe pranë Ministrisë Financës jemi interesuar disa erë, bilet jam interesuar në atë përshë ku po bësh ligjë për të reguluar disa taksa, dhe kam kërkuar që regulojnë edhe këtë taksë drejtësi. Qëfar ju kanë thënë? Sonë që është një draft në Ministritë të Drejtësisë, por ne nuk shikojmë poma që ky draft të ketë kaluar, që të diskutohet disa herë në gazeta, dhe poma ne jemi të diskriminuar, nuk arrim do të blejmë pronën. Të paktën, të majtë të heqin të taksë përdorimi. Qartë. Të paktën të heqin. Po, në falenderoj që si një... E në ndërtuar paleje, që ka ndërtuar që në se katërën, e po është të zonë, edhe po gëzonë, e gëzoj gjithë jetë, pagoj asë gjë në shtetë, dhe sot shkon paguan 3 milion lek dhe bëtë pronar për 210 metrë katëror, kurse unë që duat shkoj ta blej sot, 210 metrë shkoj e blej 120 milion. Qartë. Pra është, ka diçka që nuk shkon, ka dy standartet të cilat duhet të ndreqen me ligj. Po, dy standartet, tani prona dhe çmimi është një, nuk ka pse të jetë dy. Qartë. Të me thëmë, për ato që vodhen, për ato që ndërtuan pa leje, është falas. Kurse për unë që, për mua që ju, dhe shtetit dhe bleva, brënda gjithë regullave, për mua është 700.000 fishi, jo 100 fishi, po 700.000 fishi. Akoma më keq nuk kam një të drejtë të përdor dhe letrat me vlerë. Akoma dhe më keq nuk kam të drejtë të përdor letrat me vlerë.
Unë ju falenderoj që sillni këtu një rast konkret që flet për ligjet me dy standarde dhe për absurditetet që kanë të bëjnë lidhur me pronën. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Dere presim dikë tjetër. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Po, çfarë do themi në emision? Urdhroni, ju lutem flisni, publiku pret për që të dëgjoj. Alo, mirëmëngjes, zoti Bashkim. E tha mirëmëngjes, flisni, publiku po ju pret të thoni. Urdhroni, emisionin. Faleminderit. Jam një qytetar nga Durrësi. Po. Kam një shesi për ato vorezat aty e Durrës, ato të tjetrat. Më konkretisht? Edhe janë shumë probleme se... Ta vjedhin ato dyrde atyre kanjë ku e të gjitha. Mm-hmm. Shera dytë që i shkoj e vendosa derën. E shi komunale nuk punone, nuk bëjnë, e është një barë shumë patëkesisht e madhe. Mm-hmm. Edhe kur ika, po duk vedhje se urlash babajnë aty jashtë varrit. Mm-hmm. Shera tretë, që i rajë, se të me të rojen, kë punë është kusa. Në kupton. Qartë. Shkile dhe punëtorës të asë komunale s'ka, si që aty me ratë zjarë, aty digjen gjithë njësë në burikën. Qikoti që nga në juja, se nga në... Ne, nga në jonë, ne vetë mund të sensibilizojmë për të parë, për të i kushtuar më shumë vëmendje, ata që duhet i kushtojnë, ndërmjetet komunale. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhroni, ju lutem. Nga Berati, qasim. Po, urdhroni. Kam një shqetësim për spitalin e Durrësit. Po? Ka ty kemi bërë një për të bërë atë një rezonansën dhe po bënë gati një muaj e gjysëm që mungon kontrasti i aparaturës dhe pengohemi për këtë. Dhe ishte pikërisht në spitalin e Durrësit kur kryeministri tha që nuk do të mungojë asnjë ilaç, asnjë reagent, asnjë gjë që duhet në këtë spital. Megjithatë, fakti është që atje mungon rezonanca për aparaturë në për të kryer rezonancën mungon kontrasti. Prandaj organet kompetente mund të ndërhyjnë për ta ndihmuar për këtë. Sigurisht, dhe ne kemi të lehtë, jemi në Durrës dhe mund të përcjellim shumë lehtë shqetësimin tuaj në drejtorinë e spitalit. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Alo. Po flisni, ju lutem. Zoti Bashkim? Po. Alo. Urdhroni, po ju dëgjojmë, zotri. Zoti Bashkim? Po. Kam një dy probleme të vogla, zoti Bashkim. Po flisni, cili është problemi i parë? Dgjoj, në të parën e kam në lidhje me këto simbolet kombëtare. Më dëgjoni? Po ju dëgjoj. Unë di që këto simbolet kombëtare ndryshohen me vendim të parlamentit. Për çfarë keni fjalën konkretisht? E kam fjalën konkretisht. Po të marrësh për shembull targat e makinave. Uhum. Me shtë drejt flamuri që është vendosur në targat e makinave, nga sfondi kuq me shqiponjë të zezë, është kthyer në sfond blu me shqiponjë të bardhë. Që në kohën kur ishte Saliu në fuqi. Tani nuk e kuptojmë. Si mund të ndryshohen, mund di që të thash, hymni, flamuri, që janë simbole kombëtare, ndryshohen vetëm me vendim të kuvendit, me parlamentit. Një, e dyta, kam problem edhe në lidhje me gjuhën Shqipe, me këto emërtesat, me titujt e edhe për ju mediat. Për shembull, shikon, që nga media juaj, që është shumë nderuar dhe respektuar dhe na informon, realisht, por më vjen keq thjesht me emërtesën. Pse nuk mund të ketë fjalë shqip për shembull 24 News, Top Channel, siç janë të tjerat, më kupton, ABC News, nuk kemi fjalë shqip ne po e bastardojmë, po e abandonojmë gjuhën shqipe dhe vëmë emërtesa në gjuhë tuaja. Mm-hmm. Tjetër, konkretisht në këto, edhe qendrat tregtare që Megatek, qarë janë këto, City,
City Park, që janë ato të tjerët, më duket sikur po ne vetë dhe ju gazetarët e kini për detyrë që më tepër të insistoni dhe të vini dorë se po e abandonojnë gjuhën shqipe. Qartë. Dhe të tretën që kisha, si gjithë të tjerët që e ngrejnë, në lidhje me pensionet e qytetarëve. Po. Mundësisht nga qeveria sensibilizojni dhe ju, ata duhet ta dëgjojnë këta qeveritarët këtë emisionin tuaj. E dëgjojnë sigurisht. Është kaq i rëndësishëm dhe un kam mendimin që ky emision juaj të transmetohet ose të bëhet edhe mbas dite në një kohë që dhe këta pushtetarët tanë, deputetët, qytetarët, ta dëgjojnë më mirë dhe se këshu në mëngjes ata ngrihen o burra ato gjerat e mëngjesit edhe ike në punë dhe rrezik si dëgjojnë këto ankesat e popullit. Kështu që këto kisha zoti bashkia. Dhe unë ju falenderoj që ato që kishit i sollët në emisionin tonë. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhroni, ju lutem. Ndërsa të flasë sot për ditë që ishte, pa? Që nuk pa e lojnë, ja kanë humbë vëmendjen e popullit për çështjet e hallit që kanë. Dëgjova në zajnë, kriminisin në dipika. E para për punësimin në konkurs. I thëmë, zoti kriminisa, a mund në thosh se sa pendra dhe koncensione janë zonë pa konkurencë, që mund të besojnë me atëherë kur ju jepni pendra koncensione me milione, miliarda pa konkurencë, që këtë u bo konkurencë me konkurs për punësimin. Kjo është një forë që zati kriminisër për të heqën vëmendjen popullit për problemet madhore. E dita, isha jo për atë mazrekon. Edhe thoshtë kriminisi është turp për këtë veprim. Po mirë, zoti kriminisa, kusht e turp të prejti? Që e thu këtë shprehe? Kryetari bashkisë i joti, antarët e këshillit bashkisë tujt, antarët e partijës tënde. Atëherë, zoti kriminisa, mosu më në fshi është masifje barit të thatë, po nëse është turp që turpronë kombin shqiptar dhe Shqiprin, ata shkrish ultimatum komplet atë stafë. Tajtë të bëjnë një gjëzë dhe tjetër më të keshë se sa jo. Urë zëti kriminisë, leri furqet se nuk ti hanë populli ma furqet. Po shifë ku e kërë këta ndisë në vendin. Se ti pa kriminel, pa njës, janë të përshyje me krimi, me vrasje, me lëllë i gjërash, ti nuk qëndronë në kam. Por nuk mund të bësh një gjatë pilë, vetën fuqet. Ju falemderit për kohën që nga. Falemderit edhe ju dhe shfizim dhe këto 3 minuta që kemi. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Përshëndetje. Mëngjes. Mirëmëngjes, urdhroni. A Kruja e këtë përshëndet? Nga Kruja, urdhroni. E shëtë të shëtë një dilave për atë vendimin që kanë dhënë ato të hasit. Po? Për me një vendim është një vendim i drejt. Pse e qëa një të drejt? Është i drejt që pse ka dini nga figurat më të mira dhe në parlament se Majdari që shkeli. Po ka disa kritere kur jepet, kur quesh qytetar nderi, ka qenë i dënuar zotëria në fjalë? Jo, e shpajtu e ka falë, edhe vetë zotëria e ka falë. Ka që kishit? Vazhdojmë të presim dhe telefonatën ndoshta të fundit. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Shëndetje. Po, flisni, zonjë. Ulni zërin e televizorit dhe flisni, që të dëgjojmë mirë. A
Alo. Flisni pra zonjë, sekundat kalojnë. Kisha diçka. Kemi kaq kohë që Edi Rama thot shnetësia është falas. Unë jam me një smunje shumë të ranë edhe i blej çdo muaj ato ilaçet me lek. Si bëhet halli? Pse thot që janë shnetësia pa lek? Me lek edhe me lek shumë të mëdha, me një smunje shumë të ranë. Qartë. Prandaj ju lutem çojini këto. Po sigurisht të gjitha këto janë probleme që i bëjnë publike qytetarët. Dhe tregojnë se çfarë shqetësojnë ata në fillimin e një dite të re. Ishte telefonat e fundit për ditën e sotme, tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.